Leti ndërruar zonë kryetare e seancës, drejtues e seancës, ndërruar deputet, raporti vjetor dhe dënat e tij janë përpara jush dhe nuk do doja të bien përsëritje, duke cituar gjërat që i keni në raport. Për dëshirojtë e vendetoj shkurt se si në rolin e inspektorit lartë drejtësis, shohet ecurinë e këtij institucioni për gjatë vitit 2023, parë kjo edhe në raport me sfidat që ka hasur sistemi i drejtësisë që përmiratimit reformës në drejtësi në vitin 2016. Në këtë optik jam munduar të përgatis një paraqitje të punës inspektorit lartë drejtësisë për vitin 2023. Inspektori lartë i drejtësisë brenda kompetencave të tij kushtetuese është angazhuar plotësisht edhe për gjatë vitit 2023 që të ndikojnë përmirësimin e efikasitetit, transparencës, paanësisë, pavarësisë, profesionalizmit dhe përgjegjshmërisë së sistemit gjyqësor në Shqipëri. Me këto synime, i lëdosh përpjekur të drejtoj një sër çështjesh. Së pari, nëpërmjet ushtrimit kompetencave në të kuadrit të sistemit të përgjegjshmërisë së magjistratëve, duke trajtuar dhe verifikuar një numër të lartë ankesash të qytetarëve. Më konkretisht, gjatë vitit 2023 janë verifikuar 2340 ankesa të ardhura nga qytetarë apo institucione. Kjo do thotë se janë verifikuar 2340 praktika gjyqësore në të gjitha gjykatat dhe prokurorit e vendit. Këtu duhet nëfrizuar se gjatë vitit 2023 u përfunduar tërsisht trajtimi i fondit të ankesave trashëguar nga institucionet e mëparshme, që kanë qenë përgjese për procedimin disiplinor të magjistratëve deri në ngritjen e institucionit inspektorit lartë drejtësisë, duke dhënë kështu një mesazh të rëndësishëm tek të gjithë qytetarët dhe magjistratët për ndërtimin e një traditë që shmang kulturën e arrestës dhe pandryshueshmërisë, pasi nga verifikimi që LD-i ka bërë këtij fondi ankesash të trashëguara janë hetuar dhe është kërkuar procedim disiplinor për disa magjistratë. Dëshirojtë evidentoj këtu se në kuadër të shqyrtimit të pretendimeve të ankuesve, 44% e ankesave ndaj magjistratëve janë për pretendime për mos respektim të ligjit material dhe procedural. 34.5% e ankesave lidhen me pretendime ndaj vendimarrjeve të padrejta të magjistratëve gjatë shqyrtimit të çështjeve, 13.4% e ankesave lidhen me vonesa në arsyetimin e vendimeve gjyqësore dhe 8.1% e ankesave lidhen me pretendime për zvarritje të gjykimit apo veprimtarisë hetimore. Nga 2340 ankesat të shqyrtuara, rezulton se pretendimet janë paraqitur në masën 68% për magjistrat gjyqtar, 7% për magjistrat prokuror dhe 22% për gjyqtar dhe prokuror së bashku. Nga informacione statistikore i ankesave të shqyrtuara gjatë vitit 2023, vjetre se pretendimet në magjistratve gjyqtar që ushtrojnë të tyren pra gjykatës shkatës parë të jurisdikcionit përgjishëm Tiran, përbëjnë numrin më të lartë ankesave. Ankesat për magjistratë kësaj gjykate janë 15% e ankesave të shqyrtuara në total, ndjekur nga pretendimet ndaj gjyqtarëve që ushtrojnë detyrën pra gjykatës apelit jurisdikcionit përgjithshëm me rreth 13%. Renditja vijon me gjykatën administrative të shkallës parë Tiranë me rreth 6% e ankesave të shqyrtuara në total. Ndërkohë për magjistratët e gjykatës posaçme të shkallës parë për korrupsion dhe krimin organizuar dhe gjykatës posaçme të apelit për korrupsion dhe krimin organizuar janë paraqitur rreth 2% e ankesave të shqyrtuara në total. Sa i takon ankesave të shqyrtuara mbi pretendimet ndaj magjistratëve prokuror, rezulton se për prokurorët që ushtrojnë detyrën në prokurorinë pranë gjykatës së shkallës parë të jurisdiksionit të përgjithshëm Tiranë, është shënuar numri më i lartë i ankesave të ardhura, me rreth 6% të ankesave të shqyrtuara në total. Renditja vijon me prokurorinë pranë gjykatës së shkallës parë Durrës, Elbasan dhe Fier, me rreth 2% secila. Për prokurorët e strukturës posaçme kundër korrupsionit dhe krimit organizuar janë paraqitur rreth 1% të ankesave të shqyrtuara në total. Duke pasur parasysh rëndësinë që kam në sistem një numër organesh, dëshirojtë evidentoj se gjatë veprimtarisë së LD-së në këto 4 vite, të dhënat mbi ankesat e paraqitura dhe trajtuara nga LD janë si më poshtë. Për SPAK, janë paraqitur 81 ankesa, janë traktuar 54 dhe janë proces shqyrtimi 27 të tjera. Për gjykatën posaçme shkallës parë për korrupsion dhe krimin organizuar, janë paraqitur 41 ankesa, janë trajtuar 27 dhe janë në shqyrtim 14. Gjykatë e posaçme apelit për korrupsion dhe krimin organizuar janë paraqitur 40 ankesa, janë trajtuar 35, janë shqyrtim 5 të tjera. Për gjykatën e lartë janë paraqitur 96 ankesa, janë trajtuar 66 dhe janë shqyrtim 30 të tjera. Për Këshillin Lartë Gjyqësor janë paraqitur 18 ankesa, janë trajtuar 13 dhe janë në shqyrtim 5. Për Këshillin Lartë të Prokurorisë janë paraqitur 8 ankesa, janë trajtuar 5 dhe janë në shqyrtim janë trajtuar 3 janë në shqyrtim 5. Dhe ndërsa për prokurorin e përgjithshëm janë paraqitur 10 ankesa, janë trajtuar 5 dhe janë proces shqyrtimi 5. Së dyti, një tetë drejtimi i punës së LD-së ka qenë zhvillimi i hetimeve disiplinore dhe kërkimi i procedimeve disiplinore. Më konkretisht, janë zhvilluar 18 hetime disiplinore ndaj 825 magjistratëve dhe janë zhvilluar 6 procedime disiplinore ndaj 6 magjistratëve.
Së treti, dimensioni rëndësishëm i punës inspektorëve adresës ka qenë kryerja e inspektimeve tematike. Për vitin 2023 janë zhvilluar 2 inspektime tematike, por dëshirohet teksa këtu se që nga muaji janari i këtij viti deri tani kanë përfunduar dhe 4 inspektime të tjera në të gjitha gjykatat dhe zyrat e prokurisë për vend të vendit, përfshirë gjykatën e lartë, gjykatat e posaçme dhe prokurinë e posaçme. Të gjitha raportet e inspektive gjenden në faqen e internetit të institucionit dhe mund të aksesohen lirisht. Sa i përket këtyre inspektimeve tematike, duhet theksuar se ka një reagim pozitiv nga organet e inspektore, të cilat kanë implementuar rekomandimet e lëna nga inspektori i lartë i drejtësisë. Në këtë rast dëshiroj t'i falenderoj edhe përpara jush të gjitha institucionet për bashkëpunimin. Transparenca e institucionit ka qenë tjetër prioritet i zyrës së inspektorit lart drejtësis. Për transparencën e arritur, inspektori lart i drejtësis renditet i parë ndër gjitha institucionet e vendit në indeksin e transparencës proaktive të institucioneve qendrore dhe të varësisë për vitin 2023 të Komisionerit për drejtën e informimit, si institucioni që ka të gjithë tregusit pozitiv në transparencë proaktive të lartë. Krahas rezultateve të vitit 2023, prioritetet e vendosura për vitin 2024 janë vijimësitë e përmirësimit në të gjitha dimensionet e veprimtarisë së zyrës së inspektorit lart të drejtësisë. Finalizimi i trajtimit të fondit të ankesave të trashëguara i ka dhënë më shumë frymëri institucionit dhe presim që kjo të ndikojë rritjen e eficiencës në kohë dhe me cilësi përmes shurtimit të një numri më të lartë ankesash. Dua të sjell vëmendje se veprimtaria e vitit 2023 nuk ka qenë një proces i lehtë, e përjetoi edhe përgjatë këtij viti i LD-së është përballur me një sër sfidash në kuadrin e ushtrimit të kompetencave drejta kushtetuese, ashtu si dhe organet e tjera e reja të sistemit drejtësisë, të cilat duhet pranuar nuk po funksionojnë sipas kapaciteteve të tyre maksimale, si pasojë e procesit vazhdueshëm të ecimit të reformës në drejtësi. Për të katërt vit radhazi për inspektorin lart drejtësisë mbetet domosdoshmëri plotësimi i trupit të inspektorëve, veçanërisht të profilit magjistrat, si i mjeti pazëvendësueshëm për rritjen e mëtejshme të performancës së institucionit. Bashkëpunimi i kuvendit dhe institucioneve të tjera drejtësisë në këtë drejtim mbetet sërish domosdoshmëri. Të nderuar deputet, pavarësisht ndjeshmërive të ndryshme, duhet pranuar se edhe për shkak dhe në kuadrë të kësaj reforme, sistemi drejtësisë ka arritur rezultate që drejkojnë drejtimin e duhur ku duhet vazhdoj të ecë kjo reformë. Ka disa piketa që janë vendosur tashmë. Së pari, nëpërmjet procesit vetnikut janë arritur rezultate në lidhje me integritetin e magjistratëve. Janë bërë përpjekje për të forcuar pavarësinë gjyqësore duke redukuar dhe reduktuar ndikimin politik dhe duke siguruar që magjistratët të ushtrojnë detyrat e tyre në mënyrë të pavarur. Janë krijuar institucione të reja, si dhe është konceptuar një mekanizëm i mirëfillt për zhvillimin dhe formimin profesional dhe të karrierës apo të përgjegjshmërisë së magjistratëve. Nëpërmjet ndryshimeve legjislative janë krijuar institute apo mekanizma procedurale për të rritur efikasitetin e pushtetit gjyqësor, duke përfshirë digitalizimin e efikasitetin e proceseve gjyqësore. Janë arritur gjithashtu standarde për mbrojtjen e drejtave të njerëzit në sistemin gjyqësor, duke siguruar një trajtim më të drejtë dhe më të barabartë për gjithë qytetarët para ligjit. Megjithatë, mbetet shumë për të bërë. Sot konstatohet se eficienca e sistemit drejtësisë nuk është në nivelin e saj më të mirë. Sot sistemi drejtësisë po përballet me mungesat magjistratëve si pasojë zhvillimit të procesit të rivlerësimit kalimtar, asaj që quhet vetingu. Kjo mungesë magjistratës ka sjellë si pasojë krijimin e ngarkesave shumë të madhe të punës në gjykatë e prokurori. Kjo ngarkesë rrjedhimisht padyshim ka sjellë edhe vonesa të jashtëzakonshme në shfrytimin e çështjeve gjyqësore dhe kjo ka qenë një problematikë tjetër që inspektori i lartë drejtësisë e ka adresuar nëpërmjet inspektimeve të veta për gjatë vitit 2023 dhe po vazhdon ta ketë prioritet edhe gjatë këtij viti. Natyrisht sfida inspektorit lart drejtësisë mbetet balancimi dhe gjendja e ekuilibrit të drejtë përmes identifikimit dhe vlerësimit nga njëra anë të përgjegjësisë personale të magjistratëve dhe nga ana tjetër të kushteve apo ngarkesave të jashtëzakonshme të punës së tyre për shkak të mungesës së burimeve njerëzore, infrastrukturës apo numrit të ulët të tyre në sistem. Në këtë rast inspektori lart i drejtësisë është përpjekur të orientojë gjykatat apo zyrat e prokurorive me kriteret që duhen ndjekur në raport me këto problematika apo vështirësi. Por nga ana tjetër, koha ka qenë e konsiderueshme dhe mjaftueshme për ngritjen e organeve të reja të drejtësisë si dhe bërjen e tyre funksionale. Gjithashtu, i gjithë sistemi gjyqësor është reorganizuar në kuadrin e hartës së gjyqësore, duke sjellë edhe sfida derisa sistemi i drejtësisë gjej balancën dhe standardin e duhur. Zotaruar gjithashtu si gjatë këtyre viteve kemi qenë përpara aplikimit të një legjislacioni të ri, si material dhe procedural, ashtu edhe në raport me organizimin dhe funksionimin e organeve të reja të sistemit drejtësisë. Dhe patyshim, edhe zbatimi i këtij kuadri të ri ligjor ka sjellë edhe debatet e veta profesionale të reflektuara këto praktika të ndryshme administrative apo jurisprudencë. Patjetër ka pasur raste edhe të komentimit të vendimeve gjyqësore, kritika ndaj tyre, madje edhe anatemimin e punës gjyqtare të prokurorëve apo të magjistratëve nominalisht. Edhe nga opinioni publik, edhe nga politika. Nuk është e lehtë për magjistratët,
por vlerësoj se ky është një proces dhe një sfidë që duhet përballet nga ana e tyre, pasi në këtë rast duhet prevalojë drejta e publikut mbi pikëqyrjen e punës tyre, pse jo edhe në angazhimin në mënyrë të drejtpërdrejtë për procesin e administrimit të drejtësisë. Ajo që duhet thënë është se niveli i shpeshherit i kaluar i kritikës ndaj punës tyre nuk i prek dhe as nuk i ulas pak garanci që kushtetuta ka dhënë përparësinë gjyqtarëve dhe prokurorëve në punën dhe diskrecionin e vendimarrjes së tyre. Për hir të së vërtetës, duhet thënë se gjitha këto janë vështirësi për cilët qytetarët kanë treguar mirëkuptim maksimal dhe për të zakonshmës. Dhe përveç pritshmërive dhe besimit të lartë të publikut, mirëkuptimi i treguar deri tani është një tjetër përgjegjësi e cila bie në mënyrë të drejtë për drejtë mbi organet e sistemit të drejtësisë. Dhe në këtë kuadër, sfida organeve të reja drejtësisë sot mbetet pikërisht ruajtja e ekuilibrit ndërmjet pritshmërive, besimit dhe mirëkuptimit publikut dhe faktorëve të tjerë në shoqëri në raport me mundësinë reale të organeve të drejtësisë sot për të ofruar përfundimisht një sistem drejtësie me integritet, pavarur e veçantë dhe të përgjeshëm. Nëse sistemi i drejtësisë përballet me mangësi apo problematika në kuadrin e integritetit, pavarësisë apo eficiencës, kjo nuk është përgjegjësi vetëm e magistratëve. Këto problematika kërkojnë një adresim të qartë dhe zgjidhje të kujdesshme në aspekt sistemik dhe nuk mund të adresohen vetëm nëpërmjet sistemit të përgjegjësisë magistratëve, siç pretendohet vazhdimisht mbi rolin dhe funksionet e inspektorit të lartë të drejtësisë. Dua të theksoj se që nga momenti i krijimit deri në ditën e sotme zyra inspektorit të lartë të drejtësisë ka luajtur një rol proaktiv në lidhje me identifikimin dhe hetimin e shkeleve disiplinore të kryera nga ana magistratëve. Dhe ky model pune do vijojë edhe në vazhdim dhe gjithmonë, por gjithnjë duke respektuar parimet e një procesi tregut ligjor dhe mbështetur me një gurë themeli të rëndësishëm të shtetit të drejtës dhe demokracisë së një vendi, siç është ai pavarësisë së sistemit gjyqësor. Këto standarde pune të inspektorit të lartë drejtësisë janë konfirmuar edhe gjatë vitit 2023 nga organet kompetente për shqyrtimin e tyre. Kështu, nga 1622 vendime të marrë nga ILD për arkivim dhe mbyllje e hetimit disiplinor, janë ankimuar vetëm 70 vendime arkivimi ose shprehën përqindje janë ankimuar 4.3% e vendimeve të arkivimit. Ndërsa për 9 vendime për mbyllje të hetimit disiplinor nuk ka pasur asnjë ankesë. Nga të gjitha ankimet e paraqitura ndaj vendimeve të inspektorit të drejtësisë gjatë vitit 2023, rezultojnë 0 vendime të kthyera të përshurtim, një rezultat që mbetet i pandryshueshëm prej ditës parë punës së inspektorit të drejtësisë, pasi në të gjitha rastet këshillat apo KPA ka vendosur refuzimin se të papozuar të ankimit të paraqitur nga ankuesit ndaj vendimeve të inspektorit të drejtësisë. Siç u vetëm tuam sipër, sistemi i drejtësisë sot ka probleme. Në të kuadër për të adresuar këtë fazë zhvillimi dhe problematikat e sistemit sot, në këndvështrimin tim personal duhet mbajmë konsiderat faktin si dhe duhet kuptojmë qartë se reforma drejtësie është një sipërmarrje të angazhim shumë i rëndësishëm për shoqërinë shqiptare. Zbatimi i saj është patjetër detyrë e institucioneve të drejtësisë, por një proces kaq i thellë, i gjatë, kompleks, në kuptim të vlerave shoqërore dhe politike që kjo reformë synon të kultivojë shoqërinë shqiptare, kërkon domosdoshmërisht angazhimin e sistemit politik dhe institucional si dhe shoqërisë shqiptare në tërësi. Ky proces duhet kalojë nëpërmjet një stadi zhvillimi i sigurt, duke ofruar zgjidhje dhe vizion afatgjatë, duke analizuar të gjithë faktorët pozitiv apo negativ nga pikpamja administrative, ligjore apo financiare, të cilat mund të ndikojnë në ngadalësinë apo ecurinë normale të tij. Ky proces kërkon një vlerësim maksimal dhe zbatimin e politike të qëndrueshme të gjithë përfshirëse në aspekt konceptimit dhe zhvillimit politikave. Pasi para së gjithash, reforma e drejtësisë është konceptuar dhe udhëhequr nga ana e Kuvendit të Shqipërisë në kuadrin e një procesi politik. Në aspekt organizimit të ri institucional, sipas standardeve të Bashkimit Evropian, pasi reforma e drejtësisë ka parashikuar një arkitekturë të re të sistemit të drejtësisë, si dhe në aspektin procedural që ka të bëjë me mekanizmat administrativ, ligjor apo financiar në kuadër të implementimit apo jetësimit të saj në praktikë. Kjo qasje mund të kërkojë më shumë kohë, por është rruga më e sigurt drejt jetësimit kushtetues të reformës së drejtësisë. Ky është këndvështrimi im personal lidhje me situatën aktuale të historisë reformës së drejtësisë në raport me institucionet e drejtësisë sot. Për këtë arsye dua të theksoj edhe një herë, përse kam qenë konsekuent qëndrimet e mia të shprehura si përpara Komisionit të Ligjeve në çdo vit, por edhe përpara kësaj sa të nderuar, duke i kërkuar Kuvendit të Republikës të ushtrojë rolin e vet të tetë të rëndësishëm në kuadrin të bashkëpunimit dhe koordinimit të veprimtarisë së zonave të drejtësisë, jo vetëm si hartues dhe iterator i reformës së drejtësisë, por edhe si promotor i fuqishëm realizimit të saj. Një falendertë.